salarii de vizit de dândosia visari meri. Nderuari kryetari lëvizjes me të vendosje. Nderuari të nderuar familjar të Monit e Tarbenit. Lëvizja jon është shumë më e madhe se sa çdo njeri prej nesh. Lëvizja është më e madhe edhe se sa të gjithë ne së bashku. Me tri reforma do të arrijmë drejt të shtetit zhvillimor. E para, shpërbërja e agjensisë së privatizimit dhe themelimi i fondit sovran të Republikës Kosovës. Ky fond do të ketë mandat të investimit, përmirësimit, ristrukturimit dhe rritjes së profitabilitetit të aseteve me rëndësi strategjike industriale të Republikës Kosovës. Fondi sovran do të bëhet aksionari kryesor i të gjitha ndërmarrjeve të mëdha publike në Kosovë, KEK, PTK, Trepç, me mundësi zgjerimi në industri të tjera. Fondi sovran i Republikës Kosovës themelohet nga kuvendi dhe i përgjigjet ati, me bord monitorues të emruar nga ai, Kryeministria, Presidenca dhe me nga një përfaqësues nga shoqatat e biznesit dhe të BSPK-s. Reforma e dytë, themelimi e Agjencionit Zhvillimor të Republikës Kosovës. Agjencioni Zhvillimor ka mandat implementimin dhe monitorimin e programit zhvillimor të Republikës Kosovës të miratuar nga kuvendi. Agjencioni Zhvillimor drejt për së drejtin mbështet sektorin privat dhe shtetëror të Kosovës në arritjen e synimeve strategjike zhvillimore përmes rritjes së kapaciteteve të biznesit vendor, promovimit të investimeve të jashtme dhe të eksportit. Agjencioni Zhvillimor koordinon politikat zhvillimore nëpërmjet ministrive dhe udhëheq me agjencionet e pavarura zhvillimore që kalojnë nga kompetencat e ministrive tek Agjencioni Zhvillimor. Agjencioni Zhvillimor i përgjigjet drejtpërdrejti kryeministrit. Reforma e tretë. Themelimi i Bankës Zhvillimore të Republikës Kosovës. Banka Zhvillimore ka mandat mbështetjen financiare të sektorëve strategjik industrial të Kosovës, të sektorit privat dhe shtetëror të identifikuar në programin zhvillimor. Kapitali fillestar i Bankës Zhvillimore furnizohet nga Republika e Kosovës, kurse financimi i Bankës Zhvillimore bëhet përmes shitjes së bonove të garantuara nga Republika e Kosovës. Banka Zhvillimore i përgjigjet kuvendit, i cili emëron bordin drejtues të bankës me nga një përfaqësues nga BÇK-ja dhe shoqata e bankave të Kosovës. Banka Zhvillimore ofron kushte të lira financimi për kredi apo gjata të investimeve të mëdha që ofrojnë potencial të qartë zhvillimor për vendin. Shumë respektuar familje dhe arin, baca me në në gjemile. Që erë këtu sëtë, sepse fmi tuaj po imbajnë në arrest. Kemi kore dhe një fitore të madhe në këtë drejtim. Sot, pushteti i rëzuar është tërheqër. Sot, është anulluar fletaresti për Albin Kurtin. Urime të gjithve, kjo është fitore e madhe e rezistencës. Këto zgjedhje janë mundësia për të ndryshuar kohën e zhvillimeve. Për saktimin e ri qytetar, për progresin, në vend të regresit, për shtet ndërtim në vend të shtetronimit, për miqenje në vend të varfris dhe për dinitet në vend të nënshtrimit. Shpenda Hmedi.